Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma. Emisioni i mbrëmjes së sotme është i ndarë në dy pjesë. Në pjesën e parë, ne do të përpiqemi të diskutojmë për ngjarjet e fundit. Fare të fundit, ëh, se ngjarjet e tilla ka çdo ditë. Po flasim për fund fare, ku në Shëngjin është vrarë biznesmeni Ardian Nikulaj. Nikulaj, theksi logjik kështu bie? Po. Apo Nikulaj? Nikulaj. Ëh? Nik Ulaj. Nik Ulaj, po pse e ka bashkë më? Bashkë e ka bashkë. Nik Ulaj, Nik Ulaj, okej. Okay. Mjemi tjetër e ka Marku, po Nik Ulaj. Mjemi tjetër, po. Njeri i afërt me politikën, antar i këshill bashkiak të qytetit, i cili rikandidonte ndjes pastë për këtë post edhe në datën 14, për këtë detyrë, domethënë, se post. Gjithashtu, mbrëmjen e djeshme, ashtu si me komandë, u arestua Ramazan Raja për atentatin ndaj ish prokurorit Ariandoj. Si u gjetë, dhe me thënë, një mënyrë fare normale, eh? U arestua aty dhe... Në iftar, po ishën në iftar. Në iftar, po bënte iftarin, ishën në iftar. Dhe u ndalua. File, po të këshin dalin dhe gjitha iftarët këta, kështë e ditë që do kishte e thuaj. Aty ka patë shumë njerëz në fakt, po ta me sa duket ka ata dy kanë njërë, ata kanë marë. Në iftarët ka qenë shumë njerëz. Se ajo telis në antë rrugës, është pa shkuar të kryzimi. Në minutat e fundit të kësaj pjese, ne do të diskutojmë për një bandë tjetër. Se janë besimtar të kriminelët. Ne do të diskutojmë pak minuta, edhe për një bandë tjetër. Po ajo është bandë politike, banda e kasit. 4-5 vete ata që dalin aty dhe marrin vendime në fund. Thonë të përjashtojmë këtë, përjashtojmë të tjetërin. Largojnë këtë duan dhe afrojnë këtë duan. Për shembull, heqin Luli Bashën dhe vendosin Engeleta Alibeën kryetar. Heqin Sali Berishën që e zgjedhin këta. Dhe vendosin Lirmetën. Do diskutojmë pak minuta dhe pastaj do kemi të emisione të ardhshme. Të ftuar në studio për këtë pjesë, unë kam Artan Hoxhën, gazetar investigativ, si kënë edhe ndoqit, si shkëmbyem në një fjallë, Lorenz Vangjeli. Abileka dhe Sejamini, faleminderit, të nderuar kolegë. Në pjesën e dytë do të largohet zoti Artan Hoxha dhe vjen në studio kandidati i koalicionit Bashk Fitojmë për Bashkinë e Imarës Alfred Bejleri. Tani, zoti Hoxha, do të themi sa më intensive me intensitet bisedën në këtë pjesë dhe tani ne fillojmë me Shëngjin, është ekzekutuar shtetasi Ardian Nikulaj. Faktun e pashë nuk e nxorëm këtu. Jo vetëm për arsyen që mediat online nxorën vetëm fotografinë e tij, po vrasja ishte një makabritet që e kemi parë vetëm në filma të nivelit shumë horror. Ti e paske respektuar kodin etikës, por media kombëtare Top Channel e kishte në edicionin që ndrohet lajme. Ndërkohë në web e kanë mbuluar, po, video. Unë standardën. Unë dikur rrethosh mos gaboj tani 19:30, po. Pata një dilemë shumë të madhe në fakt se jo, YouTube-i ka sankcione për ato, në fakt. Ju, se vede këto, jo vetëm YouTube-i, po ne duhet kemi sankcione, ato, ajo është një pamje shumë makabre. Do hënë për familjarët ati, për edhe për opinionin publik. Ishte shumë makabre dhe shumë barbare mënyra se si është ekzekutuar. Ajo nuk duhet publikuar, unë mora vendim që të mos e publikuar. Familjarët sa të keqësisht e kanë parë, gazetarë. Sepse atë video dëgjohet në fund, reagimi jo, po nuk është etike. Është në interes publikut, por në interes publikut është vrasja, dhe jo mënyra si u vra aty, sepse është mjaft makabre. Është shumë makabre, është të mërshme. Unë përshkrojta, ju dhe që është nëjë. Unë vendosa që të mos e publikojnë. Dhe ke bërë shumë mirë. Tani... Të unë e kam pasë që di këtë punë, po nuk ishte pa mundë. Jo, kam. Efekti që kërënë të e publik... Një nga vajzat gazetarë. Ishte shumë i rëndëm. Ka disa gjëra që... Daci, më dërgoj. Po, nuk transmitohen. Madere, është ekzekutuar shtetasi Ardian Nikulaj, i cili nga mediat u përshkrua si biznesmen dhe antar i Këshillit Bashkiak për PSD-n. Së pari, a kemi detaje të reja nga ngjarja, zoti Hoxha? Atëherë, ylli, edhe nga mënyra se si ka ndodhur ngjarja, sepse sot ka patur, më është bërë një panoramë më e plot duke marrë pamjet filmike, duke i lidhur ato në aksin që ai ka lëvizur, duke parë kontaktet e fundit që ka patur i ndjeri Ardian Nikulaj, unë gjej rasin dhe njëherë t'i shpreh ngushëllim e familjes ti në Baldren të Lezhës. Baldren e ishe, ja. A ishte një, në fakt, ka qenë personazh shumë me ndikim në zonë, me ndikim të qëndrushëm, nuk se ka pasur vetëm në një palë zgjedhje. Po, jo, a kemi gjithë të reja, se këte e kamon si pyrje të rëndësishme. Por të qëndrushëm, momenti kur ai është goditur dhe nga mund dhe herën e fundit që kam takuar, edhe në kryeqytet ishte i mbrojtur, ishte gjithmonë i shoqëruar.
aty në pamje duket pak sa çuditshme momenti se si ai është nuk ka reaguar, por në fakt autori vjen nga mbrapa, ai shulën tavolinë dhe para se të hyjë autori, ai merr telefonin dhe është duke folur në telefon. Dhe autori hyn qetësisht dhe kjo është sepse aty presupozoi të ishte zona më e mbrojtur, lokali Koral. Nuk e di sa herë. Duke decizione veçuare lokalit apo jo. Edhe parkingu, sepse që thyesh të lokalit të parkosh te parkingu dhe parkingu e ka të mbuluar, e ka të, kur them të mbuluar, e ka të kontrolluar mirë. Personi me atë skafandrën, me atë jelekun sipër, jelekun e verdh, ka kryer përshtypjen e është dukur si o këto të policisë ose të policisë qarkullimit ose këto të bashkisë dhe ai ka hyrë nga krau i majt, nga pjesë e mbrapme, ndërsa ky është në telefon. Sa po ka hyrë, i ka folur, sepse e kamera është me audio. I ka folur në emër? I ka folur po në emër. Po? Për ta përshëndetur, se me sa duket ai ka paraprirë faktit që edhe mund të reagonte, ai pa i se ka pas mendje. Sa po ka bërë rrotullimin tek tavolina që është diku te 2 metra, një nga personat që gjendet në lokal afrohet për kuriozitet më shumë kush është ky që hyri, se ai se hoqi skafandrën, ndërkohë autori më njëherë nxjerr pistoletën, përdor një pistolet Tokarev, një pistoletë TT, që kanë më shumë se 70 vite që sprovohen më. Dhe ky është një element shumë interesant. Tokarev është ruse. Që kanë bërë po, TT-ja e famshme. Po, sovjetike. Sepse në Shqipëri janë të dalluar edhe zonat ku përdoret ky lloj armë dhe grupet që përdorin këtë lloj armësh. Pra nuk është një armë fort e sigurt, por është një armë shumë mbas Kalashnikovit, si thotë, është shumë e fuqishme. Po. Por nuk është e sigurt dhe autori ka gjuajtur dhe i ka të gjitha goditjet në po përdor një shprehje në tabel. Pra ka goditur në të gjitha rastet, domthonë për të qenë i bindur që ai nuk kishte asnjë shans të shpëtonte. Më mbrapa ai është larguar qetësisht, ka hipur tek motori, ka bërë atë rrugën te rrotullimi i Lezhës, ke parasysh aty ku ndahet për të hyrë te Ura, për të hyrë në qytet. Ka marrë drejtimin në kraun e Gjadrit, dhe në Gjadrit është një zonë goxha e madhe, në aksin kryesor, që nuk ka mbulim kamrash, aty e ka humbur, tani është kërkuar që ai motori mund të ketë ardhur në Tiranë. Mund të ketë hipur në një furgon dhe ta kanë sjellë në Tiranë. Mund të ketë hipur në një mjet tjetër, mund ta kanë vizë në drejtim tjetër. Pa. Por, deri në këto momente, ende nuk është bërë e mundur të zbulohet autori, ajo motori. Targa, është një targë grek, mos gaboj, EPP 480 që ka përdorur ai. Ajo që bën sy tek momenti i vrasjes, por edhe tek kjo foto, dhe do doja gjëja ta mbante këtë foto. Po. Nga veprimet që kanë nga veprimet që kanë para tylli, nuk kam qenë në Lezhë dhe dije. Vam nuk lvizim, po jo mbrapa. Jo, s'ka nevojë. Po, mund ta nxjerrë ekran. Autori ka përdorur një hile. Autori duket sikur është trup mbushur. I shëndetshëm. Në fakt autori ka veshur 2 palë. Tesha, dhe ka dhe elek poshtë. Antiplumb. Dhe edhe për të mbrojtur, por edhe për të kruar imazhin, te ka jo ngjarje vaudes, pa mamant, ishte njëri që qalote, bënde si kur qalonte, e mamant. Dhe ky i marë, pra, ndryshe nga se është dhënë dhe identikiti nga policia, si mbas informacionit që ka mundur të dëshmitar që kam pyetur, personazhe që kam pyetur, më rezulton që autori nuk është, siç po e kërkon policia, një trup mbushur, i tipi palestruar, muskuloz, është krejt tjetër. Është një njeri i dobët, është një qitës shumë i mirë, nuk është kujdesur shumë, dhe kjo do të thotë që ai si ka gjurmët në sistem, sepse s'ka përdorë dorez, edhe pse në fakt tek gjojat duhet kërkuar kur ai mund të ketë mbushur gjojat, nëse ka mbushur vetë, pra karikatorin, kur ka vendosur fysheket aty, mund të ketë lënë gjurm dhe duhet kërkuar tek gjojat për gjurm të autorit. Gjithmonë nëse ai është sistem, nëse ai s'është sistem, ato gjurmët nuk të çojnë askund. Por gjithsesi është krimin tjetër. Por sigurisht. Dhe ndryshe nga shumë gjëra të tjera ku makina digje diku, ku arma hidhe diku, në rastin konkret nuk ka asnjë lloj adrese deri tani. Në ditën e vijim ngelet presi, por fakti që ai ka ndryshuar dhe imazhin, pra dhe paraqitjen, pra është përpjekur të duket një njerëz, thash edhe në vallë se s'më përmend kot. Se kjo ka të bëjë shumë me grupet që veprojnë në taks, në qarqet Lezhë dhe Shkodër, përdorin këto lloj teknikësh dhe këto lloj armësh. Dhe fakti që ai e ka, si them, e ka ndryshuar pamjen fizike të vetën, duket dhën përshtypje sikur është një njeri i bëshëm, i mbushur, ai ka 2 palë veshje, ka dhe nga ndjekja e u kam kontaktuar me një personazh që ka qenë në lokal gjysore para se të ndodhte ngjarja, ai ka qenë për hallat e veta për të biseduar me Ardianin. Plas me Ardianin, thashë, unë kam njohur personalisht, dhe ai më thotë që gjatë bisedës që ka patur me të, ai ka, për një fragment, gjysëmore, ai ka bërë disa telefonata, po ka qenë me i acaruar.
Nuk e di se nëse prokuroria i kapte. Ka mundur të mbledh në një gjë, sepse shumë herët, por a i ka patur disa telefonata të një pasnishma, dhe dhe në momentin që a i goditet është duke folur në telefon. Mund të jehedhin dritë, mund mos hedhin, por fakti që u dha dije që autori ka veprori vetëm, nuk më duket këtë veprori vetëm, sepse a i autori ka patur një njëri që ka mbikëqyrur lëvizit e Ardian Nikulet. Nëse a i ishë shëqyruar, nëse a i ka njështë të tjenë lokal, sepse gjithë problemi është jo vetëm të hysh dhe të godasë, problemi është si do tërhiqesh, se mund mbetesh aty. Dhe a i ka të qartë panoramën, autori, që objektivi ti ka ngelur i vetëm në lokal dhe ka ngelur i pa mbrojtur. A i thjesht është kujdesur që ta gjej në moment mungese vigilense, si që ka gjetur, pra a i kështë me dorën të veshin telefon, edhe a i hynë nga mrapa. Dhe në është kontroluar, thuaj... A i e ka monitoruar, sepse Ardian Nikulet nuk është një personaj, unë dhe në kryqytet, kur edhe në bulevard, herë në fundit me në bulevard, mes bulevard e kam taku, ishte i shëqyruar. Kështë njëri që dhe vetë ishte njëri... Dhe më thëmë krymban të njësë shëqyruar. Një njëri i shkathët, nuk ishte njëri me flas i shkathët fizikisht. Pra, fakti që kjo lloj goditje është bërë, dëshmon që është një ngjarje me një prapavi për mua të rëndësishme, nuk kemi të bëjmë me një prapavi, nuk do të hyjë motivet. Me hyrjet e prapavi politike mund të jetë. Nuk do të hyjë motivet. Shiko, ne nuk i ndalojmë dot forcat politike ta përmendin ngjarjen, të përfitojnë nga ajo. Është një ngjarje që duam ne do jetë tek ai drejtë raporti i zgjedhjeve se ky është antar i Këshillit Bashkiak, ndërkohë është kandidat dhe ky nuk synonte tani me që je në këtë pikë mandatin e vet. Opozita e Sali Berishës pretendon që ai ishte kundër kryetarit aktual, që këto janë fjalë që thuan aty, ëh? Nuk pretendon, unë nuk e kam kryetarit aktual të Bashkisë së Lezhës, Pirin Ndrejut, kjo do thotë që e bën atë Ndrejun e ngarkon Ndrejun, e kupton? Po opozita e hodhi këtë ide, e ka hedhur. Ylli, sa e njoh unë, dhe nuk e njoh pak Ardian Nikulet, nuk është njëri që ka patur një bindje politike. Po ai ka qenë këshilltar pra, Tom Doshit apo jo? Një minut, nuk ka patur bindje politike. Jo, në fakt ka qenë i Tom Doshit. Prit se do ta sqaroj që mos shkoj Tom është mbrapa. Pra, nuk ka patur bindje. Është mbrapa. Nuk ka patur bindje. Nuk ka patur bindje politike. Që të themi që ky ishte i majtë dot, por zakonisht i pasi këta nuk kanë bindje politike. Influenca që ai kishte, se bindje kanë filluar mos kemi dhe ne tani. Se ka lexuar asaj Ekun as edhe dhe kontaktet që ai kishte e kanë bërë që një seri zgjedhjet e fundit a i me qënë se vjen dhe nga zonë e besimit katolik, a i ka mështetur forca politike, pra na ishtë ka qënë me partijin e Zotit Doshi, a i ka kryuar në zgjedhjet e 2015-ës, ka bërë një levizje vetë që quaj Ora e Shqipërisë, dhe ka marë, mos gaboj, 6 ose 7 këshqetari, ka marë vetë pas sigil politike. Pra levizje Ora e Shqipërisë, do të këtë marë 6 ose 7, nuk e marë më fiksa. Do të thotë që ky ishte njëri influent aty? Po, si ishte më nuk bëj fjalë për 500 vota. A i luhatej tek, do më thënë, a i ka marrë me sa kujtojnë zgjedhjet e tjera. Ka dhe një pistë gjakmarrje apo? A i ndikonte, do t'i themi nga një. Pra, a i ishte i rëndësishëm. Pista e parë është politike. Një minutë, ylli. Mos u ngut, do të sjellun ku do ti, mos u ngut. Jo, jo. Mos u ngut. Pra, a i ishte i rëndësishëm në Lezhë dhe ishte faktor për shkak të ndikimit që kishte personal dhe si farfis. Pra ndaj, a i luhatej në një shumit zvota, shdiku nga 3.000 dhe 5.000 vota, që ati nuk janë pak. Pra ndaj arritet mërë të këshiltarë. Më mbrapa, a i ka mështetur forca politike që kanë qenë në aliancë me majorancë. Në tërë, për 3.500 vota i bje 10% e votave në Lezhë. Nuk e di. Nuk e di, sa është nuk e majmë të qifën e Lezhës, nuk i hova e sy tani. Por a i e kishte këtë ndikim në zonë, dhe a i ka kryesisht zonat ku janë, sepse ta me origin janë të ardhur aty, dhe kryesisht zonat me ndikim katolik dhe zonat që vinë nga Malësia. Plus që duke qenë njëri që ka patur biznese, ka patur shumë njerëz të kursuar, ka bërë ndjerë, lokale, hotele, me ndërtim është marrë. Në njërë të bjenë edhe për biznesë? Me ndërtim është marrë. Ky në shketë nuk është marrë, jetë e pista, me në një gjithë tjetër, nuk këtë dyshime ti që nuk kam hyrë, me këto mbjellje dhe këto. Juli, nuk ishtë nevoj për mbjellje. Se këtu është edhe problemi mbjellje. Nuk ishte tipi mbjellje. Si ishte këtë? Së është marrë më atë pjesë fare, se ka patur më shumë para se të shmutë sigurante nga mbjellje, i ka patur shumë herë, se nuk vjen ai ndikimi kotor. Kandidote Mark Marku atje me Gjek Markaj, radhe parë. Qa, në televizor ishën dhe gjithë ditën, por atje nuk është e përktheshin në mandate. Pra, jemi të një pistë politike. Vim të pjesa tjetër. Pjesa tjetër. Një minut, të pjesa tjetër. Pra, tek pyetja që bëre ti dhe të deklarata politike që unë kam parë mbrapa. Është e vërtetë, në bisedën e fundit që kam patur me ta, e kam pyetur pikërisht për këtë gjë. Pra, a i synon të merrte 7 deri në 10 antarë për Këshillin Bashkiak? Me partinë e veta? Për partinë social-demokrate. Për Tom Doshi? Po, për partin që ka patur Tom Doshi. Për këto zjeve, për 14 maj. Po, për atë parti, së pari, dhe së dyti e kam pyetur sepse kisha dëgjuar, dhe këta e dëgjova jashtë këtu,
nga njerëz që e njihnin ata dhe më thanë që shiko aty në Lezhë do ketë garë se edhe filani këtë radhë do mështesi kandidatin e opozitës sepse është burri mirë, ka kontaktet mira, ka respekt për të. Pra, ai për këshilltar votat do t'i çonte majtas. Te Toma, ndërsa djathtas do t'i çonte votat të... Kurse si kandidat do mështet, prandaj dhe zoti Berisha besoi un ka reaguar. Si është bërë Shqipëria, shiko se kjo... vetëm një sekondë, i kemi parë biznesmenët. Për shembull se i tin djathtas se sa ti majtas. Po sa ti majtas, ha. Po pse çu ditësh ojlli? Ky tjetri ojlli. Sa e bogur. Se ti hyn tek sa po i përmendë biznesmenët e Shqipërisë. Jo, jo shkote se lid politike dhe për kuriozitet shiko faturat e shpenzimeve të lokaleve të tyre, faturat e karburantit që ata shpenzojnë, ku janë? Në kjo fare kollaj, ku do verej? Do t'i duhet ndihma dhe aktivitet foni, ku t'ja marrë? Pra është kuptoni ti. Se kur e bën ai pse bëka ky? Budallash. Jemi më keq se ç'po e thua. Jemi shkrir biznesi me politikën. Ti po thua që biznesi herënderte janë shkrir. Po pra, pse sepse dhe ka një arsye thjesht fare, sepse është politika ajo që përcakton biznesin. Pikërisht po është politika. Atje se kush është biznesmen, se kush fiton në biznes, se kush merr leje ndërtimi, se kush ndërton e vendos politika, nuk e vendos biznesin. Tani, po. Nikula në fakt është baba i katër fëmijëve, kanë katër fëmijë brapa. Është vllai i dytë i familjes që është vrarë, ai është vrarë një vllaj tjetër. Ky është, mos gabej, do të jetë 51 vjeç. 51 vjeç. Ka dhe dy vëllezër të tjerë dhe nëse kemi të bëjmë variantin e hakmarrjes, është hapur një lojë shumë e madhe dhe do të kemi pasojë atyra në. Gjakmarrje sot, ëh. Nëse është ky variant, unë uroj të mos jetë ky. Ky po ka precipituar në një gjë shumë të keq po është ky. Nëse ka sa rregulla vrasja në gjakmarrje. Nëse është ky rregull. Nuk ka çu vrasje viçet me katër palë rroba ide të vret. Ngjarjet në Shqipëri ti e zbulon kur ndodh ngjarje radhës. Qartë. Se ngjarje radhës son shiko ky del tek lidhja e parë, nuk e zbulon policia, zbulon ata vet. Pra, kjo nëse hyn te gjakmarrja. Ka patur njerëz të vrarë në fis nga. Ka patur vllajin. Vllajin. Vllajin të vrarë. Na krau tjetër janë vrarë dy, fisi, nga... fisi palaj, janë vrarë dy si, pjestarë si fisi palaj. Palaj. Palajt janë të fortë tani? Tani fortë, ata kanë nik nga ty, kanë emigrant, kanë përshiko, kanë ndodhur gati 20 vjetë. Në një lekë ndoshta kanë edhur. Në vraset e mbashme, nuk hytë do të spekuloj si aty se ti e di ato jo, unë, hjena që kemi portale, ne kapin ato dhe unë jam njërishë kam qënë dhe të shpia ti dhe të shpia të tjera dhe jam interesuar. Gja që më interesuar është si ishe vërteta në këtë histori. Dhe ajo lloj ngjarje në fakt ngjarje shumë e rëndë dhe prandaj thashë ajo do jetë në raporte, sepse ky është njëri i përfshirë në fushat politike. Berisha për çka ka fol aty? Ka fol pikërisht për këtë gjë, sepse edhe ai mendon që goditi për çka shkoi Pierin Ndreva, shkoi Pierin te ngjarja? A doli sot ministri i drejtësisë dhe foli për këtë ngjarje? Foli. Po, të gjithë kanë folur sepse po përpiqen që nga kjo histori të dëmtohen sa më pak ose të përfitojnë sa më shumë tjetë e mundur. Dhe vim te motivi tjetër që sapo theti, a mund të jetë ajo me motiv politik? Duhet parë sot në këtë momente, ende nuk kemi asnjë përveç faktit që kemi një qitës të sprovuar, i cili vepron me guxim individualisht në një atentat mund tek baza e këtij, pra që është futur në strofullën e tij, do të thotë që ai njeri nuk është një vrasës zakon dhe mënyra se si vepron ai në skenën e krimit tregon që është njeri që se ka për herë të parë punë dhe prandaj ka shkuar, ka hyrë dhe ka dalë në skenën e krimit, shikoj, nga lokali i Ardianit deri te kryqëzimi i Shëngjinit janë diku tek 5 kilometrë, jo më shumë. Dhe është një rrugë ngushtë, se unë kam gjithë gjarë të tjera. E, diçka më po të shikosh një video tjetër, rruga e prishur, 5.6. Nuk është. I kam dhënë regjis një video tjetër nëse i ka bërë gati, mund t'a kaloj. Për këtë probleme kemi? Po ku është Ardiani Kula i natë? Video në tjetër, regjet, lutem. Është një gjarë që ka ndodhur vjetë në... Po me këta, po, ja kjo është, është? Është një gjarë që ka ndodhur në mars vjetë. Kjo ndodhë në qëndër të shikonit Lezhës, atentati bëhet aty personi përpara, është Alex Deda. Ai ka qenë sapo ka ardhur nga jashtë, është në lokal bashkë me Ardian Nikulaj dhe me një person tjetër. Sapo dalin nga lokali, autorët janë me motor, të ngjashëm si këtë sken. Kanë qelluar drejt Alex Dedës. Ata e kanë prekur 8 plumba në xhup. Ai xhupi është me pupla dhe nga që ka qenë çik i fryrë, ai e ka jetë të dytë. 8 predha kanë xhup ai. Ato puplat janë shpërndarë në ngjarjet, po kur do me domthon jetë gjatë i zbatit të shkurtër, por mbrapa ti më një herë janë këta dy. Dhe gjëja që më ka përshtypur është, or kush ishin këta që morën guximin ta gjonin në praninë të të Ardianit, sepse pastaj filloni hyn në një konflikt tjetër, hyn në konflikt me Ardianin. Dhe kjo ngjarje atëherë unë dhe kam komunikuar vetëm me të, që pse u ndodhe aty dhe kush janë këta që marrin guximin të qellojnë mes në mes qytetit. Shikosh një grua aty që ka bërë furnizimin e shkretë e fut vrapit, shikoj ajo. Ndërkohë ai Alex Deda shtrihet barkas e nxjerr pistoletën, se ai është armatosur. Ai shtrihet barkas i shpëton atentatit,
Kjo është pa autor kjo ngjarje dhe sot e kësaj dite. Edhe pse ky ka dhënë deklarimin SPAK Alex Zeta. Edhe kjo është momenti i vetëm që kemi patur ne derisa ndodhte kjo ngjarje e Ardianit në një pamje video, por në këtë ngjarje ka shpëtuar, shikoj sa afër është. Ka një distancë mos gaboj 4 metra ose 5 metra. Dhe ata që gjojnë drejtimin ballor me objektivin me Alex Zeta. Është skema është pothuajse duket. Se këtu është atentator të panumur në këtë zonë. Ojli fakti që nuk kapen. Po gjithë problemi mos jam me numër, po nuk kapen. Po nuk kapen, thoj mund të jenë edhe dy. Po, që vazhdon gjithmonë dhe si kap njerëj. Kështu që në fakt shumë, të ngjarje që sapo nxorëm, e publikova vetëm për të dëshmuar që ajo ngjarje është pa autor. Kështu që nuk ishte kam. Vazhdon pa autor. Ai shpresë të madhe tek ti. Po thua tani që pa autor do të jenë vazhdimisht tani duhet presim ngjarje tu. Pra nuk kemi pistë. Deri tani nuk ka pistë që ndryshme. Është folur jo motive biznesi, jo motive politike, jo motive gjakmarrje, por deri tani ende në banesat e familjes Palaj, policia nuk ka gjetur njerëz, nuk ka gjetur njerëj. Kështu që ne po them që nëse është një ngjarje me motiv hakmarrje, ne do të kemi para një seriali shumë problematik ngjarjes të tjera në qarkun e Lezhës. Se është shumë e vështirë të paranalohen ngjarjet sepse edhe të afërmit e tij dhe familja e tij dhe fisit e tij janë njerëz që kanë mundësi edhe burime njerëzore, edhe burime logjistike dhe financiare, për të mos e lënë sepse hynë në tjetër nivel. Kurse reagon drejtësia, do ta zgjidhë vetë atë, se nuk mund ta lënë situatën ashtu. Është e frikshme, thotë, në fakt mënyra se si po e them, por të pra, ndodhë vazhdimisht policia e tonë në shumë pista, por nuk gjen asnjë, nuk vendos mbi asnjë pistë në fund. Po ju mund ta thash sot policia po kërkonte njëri të shëndetshëm, aty është njëri i dobët. Në rregull, nuk është një ai që ai burri huaj ka përdorur një maskim. Kë rrit atë dhe identiteti i tij është një identitet shumë interesant, dhe është identitet fals. Dhe ajo që parametrat që kërkohen për të janë, domethënë janë krejt të kundërta me të dhënat fizike që ka autori. Dyshimet janë që vjen nga ky qark, pra nga zona e Veriut, por kjo është një gjë që duhet të verifikuar. Atëherë paralel me këtë ngjarje. Nuk e dia mund të hiqet emri i tij nga listat, nga fletat e votimit, ëh, nga lista nuk e dia është. Natyrisht. Ja, në rast të nuk e di, por një gjë jam i sigurt që ai blok votash që ai e menaxhonte çdo palë zgjedhje tashmë është i lirë. Do të i kalojnë? Nuk e di ku i kalojnë, kush është mi zoti? Kush është mi zoti tani? Po ato janë të situatë. Atëherë paralel ditën e djeshme, por në mbrëmje vonë, shumë vonë, është arrestuar Ramazan Raja, nipi deputetit Ramazan Raja, lidhur me atentatin ndaj prokurorit Arjan Ndoj. Në iftar. Ka duhet në iftar, a i është ndaluar. Po, për çfarë akuzohet konkretisht Raja dhe pse dije, apo dije padërmosin? Jo, ka qenë në kërkim, në herën e fundit që kemi folur, po e kujton. Po mos vallë këta të kërkimit i marrin herë pas herë kur ju duhen që u kryet edhe ky arrestim dhe merren me këtë njerëzit. Herën e fundit që kemi folur, këtu, ka qenë zoti Shehi, nëse më mend, Dashehi. Ne kemi folur për një bastisje që Renea e bëri te shtëpia e deputetit Ramazan Raja, që xhaxhajti. Ajo shtëpi ka qenë e babait të Ramazanit, ata janë larguar që andej dhe që ndonë deputeti. Dhe Renea hyri në shtëpinë e deputetit sepse mendonte që Ramazani ishte atje. Në fakt, dhera në parë, unë ta kam thënë që ai, edhe pse policia thotë që ka lëvizur në aksin Fushkruj, mos gaboj Durrës, Rinas, në fakt më rezulton që ai ka qenë shumë afër në këto rezidencat luksoze që kujë, në këtë zonë të tjene. Pas e këtu është zonë me sytë. Këtu është këtu se s'ka përveç zama së... Nuk do t'i bëjë reklamë, Jundi, se e marrin veshë të tjere të vetë. Jo, mërë, që më bënë reklamë, kur ndodhë... Jo, se përshë reklamë që e. Po, aty që më ata kanë para, pra, ka qënë... Nuk është që ditë jetojnë, ka qënë në këtë zonë. Dhe mund tjetë dhe reklamë keqe. Ku mos vënë ropë. Unë ka njerëz që nuk duan të jetojnë bashkë me kriminalët në një kompleks. Ka edhe që s'ka problem fare. Jo, po them për këtë pjesë. Që ky personazh është i ndash tani, a thamë është i vështirë i ndash. Se shihet i kanë njësoj si të fortë në Shqipëri, si intelektualët, si gjykatë, si gjyqtarët kanë njëra shihe në Shqipëri. Jetojnë në një vend, me një lloj vile, bëjnë pushime në një vend, vënë në një restoran. Intelektualët në Shqipëri do të bëhet ku kriminali udhëheq si politikani, media s'kan shihe të njëjta, identike. Gjithë intelektualët jemi këtu. Se më duhet vendimi. Gjithë intelektualët. Jo, po ta ka fjalën. Ke vendimin në dorë, do ta them. Në këtë moment po them ato që sjam. Të dala deri tani sepse thash kam patur mundësinë që ti njoh. Ramazan Raja ka qenë në kërkim për masakrën e 17 korrikut vitit kaluar në Fushkruj ku vra Brilant Martinaj, Diklen Vata dhe Besmir Hoxha. Nuk është gjetur në Shqipëri.
shpallën kërkim policor, ka ardhur nga Dubai, unë e kam takuar në atë kohë në Dubai, ka ardhur në datën 31 shtator. Jo, fal, tetor. Në 31 tetor. Është, shiko, unë duhet atë ditë amisit, ti e një ekspert i kësaj bote, ta një arestimi shkryen një mënyrë kajtë të thjeshtë dhe një janë si kompensimin jajës legjës. Mua, qofsha i gabuar, zakonisht ndodhë që dhe ne gazetarët gabojmë, mos gabofshim në këta raste, e kupton, nuk është mirë, po, nuk, a e kapit me një njëftar, ndoshta, apo ndoshta është rastësi, thua. Unë kam përshtypjen që me ai sa i një fund, i ta kam pasur njohje me njëri tjetrin dhe kam pas marrëdhënie miqësore. Ai tipi që i kanë bërë atentatin. Jo, për të vrarë këtë, jo. Ai tipi që i bën atentatin atij që nxorëm ne, ai Alex. Mund të thotë për të kompensuar e kanë. Nuk e di më mund të jetë çështë fati policisë apo iftar, këta në iftar mbi të gjitha. Nuk e di. Se këtu duhet të ishte kontrolluar gjithë iftarët. Por po të them që ky duhet lënë iftar pa kontrolluar. Kush po shtron iftar kryesisht? Kë shohim në televizor. Shohim më të pafet, po shtrojnë iftar. Po jo se di shtrojtë kryeministri. Po të mirë më atë. Me biletë dhe nga. Do të merë. Ai unë se nga jo unë se gjitha... Tani, unë iftar shikoj ca tipa që... Ca tipa që si durojnë dot besimtarë, dhe a i shkon me tani me varë për parse, me mërë ato tabakane, shkon i shërben, qatë të mundan, ne ky vënd jemi. Po tani, a ka qenë Shqipëri gjatë gjithë kohës kë? Nga 31 tetori dhe deri sot, edhe pse ka qenë në kërkim, pra është ndaluar njërë tjetër, me 3 mjetet binduara, u lirua prapë... Se vetëm në Shqipëri mund të ndodhë, që të shkoj një iftar i kërkuari. I shumë kërkuari. O, Juli, po kush e kërkon, nëse po më çuditon? E, kush e kërkon, thoti? Ora, si u kap El Chapo, më një aktor i Hollywoodit, shkoj për intervist, shkru kap El Chapo. Tani mos duket çudi në këtë vend. Jo, zakonisht ta bjen. Çudi ju mund të duket kjo që thashun, që ata e kërkojnë në fushkuqe dhe në ai është në Rovinjës, thoti. Dhe ai është këtu. Nuk e di këto afër se kam parë. Se ma the pak më përpara, po unë tani po të dekonstruoj. Jo, do të them tjetër gjë se kushim ambasadorin e BE-s për shkakun. Po më po. Ai ambasadori i BE-s aty me ministri ose me prokurorin. Në një mision në një studio tjetër, Juli. Ose Albana me prokurorin me TSK. Mund të jetë komshi i prokurorit. Jan shumë kolegë tanë aty. Me gjykatë. Në një mision tjetër. Albana Meti nuk e ka këtu. Një mision tjetër. Po më dëgjoj pa. Sa shkot më thos, ai më kot. Në një mision tjetër. Më ka pyetur moderatori dhe më tha ku është ky? I thashë ke komshi. Prandaj mos u lodh kota ndaj. Moderatori i një emisioni tjetër ku ishte shikos se ke aty vërdalli. Tani, o zotri, te ai është vendi më i sigurt Tiranë. Ti ke patrull 24 orë që rri aty. E pas ja pyet Fezot dhe ky i ka dhënë ke komshi. Aty vetëm nëse vrasi. Aty vetëm nëse vrasi veten, po nuk i prek. Por ne do të shohim sepse në këtë moment para mos gaboj, para një viti gjysmë ai ka qenë ndaluar në Belgjikë dhe doli nga burgu. Atje u akuzuan fillim jo lidhje me mafinë ruse, vrasin lituanezi. Po. Em the, thash ai doli nga burg. Këtë tjetrin që ka deputeti, sa e ka ky deputetin? Ky është nipi direkt, no? Direkt nipi është ky, ëh? Është nipi. Deputeti si quhet? Tani, deputeti Rahman Raja. Rahmani. Atëherë një minutë ylli. Zakonisht deputetët janë më të njohur se nipat. Dhe kanë influencë më shumë. Në rastin konkret, është nipi, pastaj është. Unë kam përshtypjen që familja e nipit është më e njohur dhe ka më shumë ndikim se vetë deputeti. Ti thua që nipi pas ka zgjedhur media për ta lidhur me nipi pas me majorancën. Da në këtë rast. Deputet. Ja, vllai, don babai nipit. Media për ta lidhur me majorancën gjithmonë thoshte nipi deputetit. Unë që e njoh mendoj që do të thoshim të kundërtën, që deputeti është xhaxha i filane, por është e kundërt. Megjithatë, është një proces që ne do ta shohim, sepse të dhënat e fundit që ka SPAKU për përfshirjen e ngjarjen e prokurorit janë të dhënat që janë marrë nëpërmjet sistemit të kriptuar të telefonave Sky dhe vendi i fundit që ka marrë vesh para 3 ditësh që e ka refuzuar të dhënat e Sky të Slovenia. Slovenia. Po, sepse nuk kanë pranuar të përdorin si prova në procese gjyqësore dhe ky ka janë disa vende europiane që kanë Spanja për shkak nuk ka pranuar të përdor. Ky është prokurori? Po është prokurori janë, ish prokurori se s'është më. Po. Prokurori shkret, ëh? Jo, s'është shkret, vetë jeton, po s'është më prokuror, thash. Po. S'është prokuror, që s'është prokuror, ëh? Si s'është prokuror? Si shofer? Shoferi u vra në të atentatin. Ëh, shoferi u vra. Vra shoferi u plagos Rumit. Zakonisht shoferët janë në këtë rast. Kështu që në këtë rast, në të dyja këto ngjarje, edhe në rastin e Ramazan Rajas, pra kapja e tij, se ai nuk ka qenë vetëm, ka qenë më shumë njerëz aty, dhe u dha konteksti që e gjetëm me pistolet me fyshek në gojë. Po ai që mban pistoletën, ku e mban fyshekun në portofol? E vëshek ngoj e mban, ose se mban fare. Do me thënë, kjo e kishe pistolet në aty. Po aty të ka iftari, më në që shumë ishtë amatosur. Lejohet iftar lencis e ti e di këto? Lejohet... Po tani a iftari nuk është bërë gjami më yulli në restorant ishin, nuk ishin gjami a jo. Në restorant kanë qëna. E qartë. Tani mos u çudit e kjo pjesë. Jo, nuk Por, a ju që fjallia fundi që të ishtë atë. Ajo është buke ndarë për mirësi,
për të dyja ngjarjet. Ora mund ta kenë sponsorizuar këta, mund ta kenë shtruar këta iftarin dhe ka ftuar njerëz tjerë. Sepse dhe këta kanë shumë prona, kanë shumë biznese dhe janë besoj aty, janë tamam. Do të thotë ky mund të ketë qenë i zoti i iftarit dhe s'ka pas fajshë. Ky dhe njerëzit e këtij në fushat prap kanë ndikim. Dhe kanë për majorancën. Edhe Ardian Ikula e ti, thash, votat që merrte si shqiptar, i shkonte në majorancë votat që kishte mendim që kishte për i personat. Për këto dy ngjarje që tham. A do të them dhe një ngjarje tjetër? A vazhdon atë në fund do të them tani pak pas pak për atë. Po të thon pak fjalë. Më para njëherë të nisim me arrestimin Ramazan Rajës, besoj që është një show. Arrestimi është, ja, si janë aty, këta janë aty të kërkuar në kërkim, policia e di që janë aty. Dhe kur gjendet keq, në rase kur gjendet keq, si në rasin e dieshëm, kur pati një atentat, i shtati në dy muaj, pa autor, pa gjerin autorit, vendosit bënde një arestim të bujshëm për të shpërqendruar vëmëndje. Merët dhe Ramazani aty. Pa. Pamp. Dhe aty gjedi bashkë me Ramazani, gjedi dhe një tjetër, i cili ishte i akuzuar për një vënje gjobe të një biznesmeni, për kërcënim në i biznesmeni që kështë marrë pjesë në një tender, që largohej nga tenderi. Kap dhe tjetër, pa. Mu ka prasisht. Do më thënë, fakti që njerëzit që në kërkim janë bashkë në iftar, të pashqetësuar të regonë që policia nuk ka pasur në kërkim për ata, të vërtet. Por, ata janë aty gjëndje që t'i përdorë policia sa erë ka një ngjarje që duhet shpëshëndruar vëmëndje. Dhe tani të temi dhe ngjarja e madhe që besoj që nuk duhet të... që ajo që prish punë ngjarjes është në komenti politik, trajtimi politik i saj. Nuk besoj se është aq naiv as Pierin Dreu, as kush tjetër, sa pas një sheri, që të bëjë vrasje dhe një njeriu që... Pa tjetër. A, ja, nuk mund duhet të shohim gjithë politikanët që këta janë kriminerë dhe do vrasin njerëz, ata kanë dalë fushat aty dhe nuk besoj se abuzojnë pushtetin në këtë mënyrë. Ajo zakonisht ndodh ditën e votimit ose në numërim. Në gjën rast jashtë gjakënjësie të tjera. Nuk besoj se duhet trajtuar kështu sepse po e trajtuam kështu e bëjmë situatën të pa perceptueshme pastaj. Jo, sigurisht jo. Dhe mendoj që edhe opozita në këtë rast për mua mund zitua. Nuk ka fakti që ai mbështesë opozitën, ai s'është i vetmi që mbështet opozitën. Po sigurisht. Ka shumë njerëz që kanë vendosur në këto zgjedhje të mbështesin një kandidat, sidomos zgjedhjet lokale që ndodhin shpesh, edhe për shkak të njohjeve që kanë. Sepse rasti i këtij nuk është se ai po mbështet opozitën se i pëlqen opozita. Ai mbështet kandidatin sepse i pëlqen kandidati dhe ka mik. Ashtu si në Elbasan ka thënë zotëria këtu kolegu ynë që ka grupe që mbështesin kandidatin e opozitës për arsye jo politike, për arsye njerëzore, jo personale. Po. Personale. Pra, po kjo zotot që këtu do vritet gjithë Shqipëria se njëri mbështet opozitën, tjetri mbështet majorancën. Dhe dhënia e këtyre mesazheve besoj që çoroditse dhe e nxit luftën për politikë. Kështu që besoj që nuk klima që krijohet për fushën është mirë që klima e rënduar, nuk është klima. Atentati është shumë i rënd. Problemi është ky që në Shqipëri në 2 muaj kanë ndodhur 7 atentate pa autor. Në 2 muaj krimi ka bërë kërdin dhe nuk ka asnjëri në plan të gjejë autorët. Policia ka dështuar totalisht, shteti ka dështuar totalisht dhe politikat për të shmangur krimin, për të krijuar një klim të mirë për dhe të qetë, kanë dështuar. Kjo është fakti. Qartë. Lenci, zot Evangeli, po. Ngjarja është shumë e rënda që më tepër nga dinamika me të cilën ndodhi akti dhe bëhet edhe më e rëndë për shkak të sfondit në cilin ndodh. Muajt elektoral, qoftë në zgjedhjet e përgjithshme më shumë, qoftë në këto vendore më pak, janë gjithmonë një moment i cili gjuhet nga krimi për disa arsye. E para sepse tenton të interferoj në politikë, tenton të marr atë rol që e kërkon vetë, por dhe ja japin të tjerët që të bëhet faktor në këtë histori. Dhe tenton gjithashtu të shplajnë sapet me njëri tjetrin. Është muaj perfekt ku edhe vëmendja e agjencive të zbatimit të ligjit është më e shpërqendruar dhe duket sikur kanë një zonë të lirë. Pra sfondi elektoral është si të thuash, një lloj si pushimet e verës apo pushimet e fundit të vitit, janë dy momentet në të cilat krimi gjellërohet. Tani, duke thënë këtë, do doja të bëja një dallim të qartë. Kryesisht në veri, por jo vetëm aty. Në Shkodër, në Lezhë, në Malësi të Madhe, Mirdit, Kruj, Fushkruj, ka elemente veçantë të cilët konsiderohen si faktor lokal elektoral. Njerëz, konkretisht duhet të flasim për rastin. Njerëz dhe
Se jemi pak ndjeri, i ndjeri ishte gjithashtu në kohë. Atëherë i ndjeri ishte gjithashtu një i tillë. Njerëz të cilët brenda rrethit të tyre, brenda qarkut të tyre, të vogël, brenda qarkut të tyre të vogël kanë një rezervat të caktuar votash, të cilat ata me vullnet individual i kalojnë gjatë pas një lloj ideologjie, pas një lloj gjëje. Dhe ky është një fenomen i njohur. Për plasjet që lindim, për gjëra të tilla janë gjithashtu të njohura. Por unë do të bëj një vretje krejt tjetër. Edhe nëse marrim serinë e vrasjeve të fundit, përjashtoj këtë që ndodhi dje në Lezhë, sepse ende nuk ka një pjesë konkrete. Po në shumicën dërmuese të vrasjeve që kanë ndodhur, shkaku themelor është prishje e pazareve të drogës. Personat të cilët kanë pasur marrëdhënie. Gjithë cilët i ke thënë vazhdimisht që ky do të jetë një problem. Dhe ajo që ne shikojmë, edhe videoja dramatike që bashkohem edhe unë me atë idenë që bëre mirë që nuk e transmetove. Jo, ishte një gjë të mëshme, unë nuk e publikoja. Për kuriozitet mund të thuhet vetëm që mund të shikoni në filmat e Hollywoodit. Është një skenë si e këputur nga filma, domethënë. Po e këputur më shumë se dramatike. E këputur nga oktopodi. Po problemi është që personazhet atje janë real. Dhe ajo skenë që pamne dhe të tjera të ngjashme si këto, janë vetëm pasoja. Shkaku është droga. Kështu që të tjera të jemi të kjo. Jo, e fundit, kështu që të meremi me zbardhën e këtyre historive, ne duhet të meremi me shkakun. Do të vazhdojnë këto sa kohë që droga do të ketë rolin e një orkestre të rëndësishme në Shqipëri. Nuk luftohet pasoja, por shkaku. Kjo është gjëja themelore. Se Amin, shkurt, ja vetëm një parë, se Amini e analizon pasaj dhe si program. Se, pata kota gjerën. Në 2015, në zgjedhjet lokale, Partia Ora e Shqipërisë, ose Lëvizja Ora e Shqipërisë, ka qenë në koalicion me opozitën se kohë, me Partinë Demokratike, dhe ka marrë, Partia Ora e Shqipërisë ka marrë, pra, Indiri Nikulaj, ka marrë 3.995 vota, kurse Partia Demokratike ka marrë 5.984. Kështë ka marrë barabara me Partinë Demokratike? Pra, gati, për dhe ka 1.500 vota më shumë. Pra, për të kuptuar që kjo nuk është një legjend që e kemi ngritur ne. Jo, duhet ta konsiderojmë që është njëri. Ky janë të dhëna të marrë nga KQZ-ja, të dhëna zyrtar politik. Dhe po të ishin këto të tjerat, pse edhe pyetja tjetër pastaj, po të ishin këto të tjerat, pse pikërisht tani në kohën e zgjedhjeve duhet ta vrisim për arsye të tjera. Po doja ka marrë 7 zyrtar, ka marrë 6. Se jam shumë shkurt një konkludim. Unë po lë më njën pjesën e krimit, sepse krimet të këtij lloji kemi folur shpesh herë. Lenci ka thënë droga, trafiku, gjitha do çojnë këtu. Ngjarjet të tilla do janë ngjarje të shpeshta sepse përplasjet midis grupeve kriminale do jenë gjithnjë më të dhunshme. Dhe fati i madh është që këta janë të dhunshëm, por nuk janë sofistikuar, që vinë ke policia. Kjartë. Policia po do të gjithë ta i kap. Ti shikon këta vënë iftar, jo një, po vënë 5 të kërkuarve të gjithë bashkë. Pra nuk kanë as sofistikim. Policia s'mund të ruajë gjithë iftarët. Dhe fati i madh po për forcat e rendit po duan të luftojnë, është që këta janë sofistikuar, janë të dhunshëm, këta të vrasin, të dhunojnë, por nuk janë sofistikuar. Nuk janë sofistikuar. Po, problemi është i tillë. Po ti shikosh të dyja ngjarjet e fundit dhe për zotin Rahja dhe për të ndjerin, ne kemi kriminalin, politikanin dhe biznesmenin që janë njëti person ose i njëti fis ose i njëti grup. Pra ne kemi kriminalin që kryen krime, i njëti person është dhe politikan, po. I njëti person është edhe biznesmen. Dhe kemi shkrijen totale të politikës, biznesit dhe të krimit. Por edhe dhe, viktim. Dhe kjo, pastaj, kjo që ke viktima. Disa janë viktima, por shumica nuk vriten. Ka kriminal, biznesmen dhe politikan që janë gjallë dhe gëzojnë frytet e kësaj kësaj shkrirje politik biznes. Dhe ky është problemi kësaj që ka Shqipëria sot. Politik, krim dhe biznes janë bërë një. E fundit, unë besoj se qeveria e tanishme e shikon krimin se aleat për zhvillimin ekonomik të Shqipërisë. Sepse nuk është problem, këta janë gjithë me një zonë. Në mësaj kemi folur ne, të gjitha ngjarjet ndodhin në zonën atje. Pa. Ju kujtohet në Lazarat se si vajten forta speciale, se si u bën një aksion i arzakonshëm, u planifikua me ushtri në një fshat, që ishte rrezikshme ty në një fshat, se ti kishe përballë një fshat të tërë dhe hyn, e rrethuan fshatin, e rrafshuan, e spastruan. Kam një pyetje, pse nuk kanë operacion special në gjithë të zonë? Kanë qenë sot apo s'ka? Jo, çkëputra që vend diku. Pse nuk e marrin të zonë policia me operacion? Nuk do, pse? Sepse unë mendoj që qeveria shikon krimin si alat ekonomik. I duhen parat e krimit për ndërtuar kulla, për ndërtuar kazino, për ndërtuar resortet dhe dikush problemi kryesor
që krimi tashmë po shërben si investitor i biznesit. Pra kriminali nuk është se ndërton vet hotelin si dikur. Sot kriminali është investitor tek bizneset më të mëdha të Shqipërisë. Po të shikoni biznese nga Shëngjini deri në Himar me shumë gjasa që në një pjesë të madhe të këtyre bizneseve investitor të rëndësishëm dhe të mëdhenj janë njerëzit e krimit. Dhe do vi një moment që krimi do ta zaptojë edhe këtë pjesë të ligjshme që kanë ngelur biznesin. Dhe pastaj do kemi vërtet krim, politikë dhe biznes, organizatë e vetme kriminale. Ojli, se po dëgjoja sot mazite në një televizion kombëtar, një eksperte që ishte punuar një muaj ajo, vite kjo që në vijim të kësaj që tha po sapo tha se Amini, e cila thoshte që te inceratori i Firit ishte ishte në fillim projektuar që të fondi ishte 32 milion euro, por në fakt tani thot ka rezultuar që kompania e cila ka ndërtuar inceratorin ka investuar 35 milion euro. Pra, ajo jo vetëm që s'pas ka fituar aty, ka dalë me humbje dhe kompania tha këta e ka përdorur me, pra, e ka si të me ka mbuluar me investimin e vet. Tani në këtë pikë kur dëgjon këtë i bie që çfarë lodhim i kot në që tek ata që janë në burg, ai ish deputeti, ish ministri, ai mërtiri që është në kërkim atje, të gjitha do të dalë Arben Ahmeta që do ta çojë në burg, nëse aty pas kanë me humbje, kompania e inceratorëve. Dhe ky lajm na bëti ditën në fushatën zgjedhore. Atëherë për çfarë që ka bërë gjithë kjo rrëmuj? Dhe vite pjesa që thot tjetra që tha se Amini, te mënyra se si krimi organizuar është kthyer në investitor serioz. Në fakt, për mua shqetësimi i madh sot është bashkimi i krimit organizuar me politikën, janë bërë investitor të dyja palët në të njëjtin resort, në të njëjtin resort, në të njëjtin vërtetë. Dhe banojnë në të njëjtin kazino. Dhe nuk e ndalon dot ti me thik që këtu fillon dhe mbaron politikani, dhe këtu mbaron dhe fillon krimini. Le pastaj biznesmeni që është edhe te politika, është edhe te pjesa tjetër. Dhe kjo është një shqetësim shumë i madh, i cili nuk më duket të na fat shkurtë ne do t'i bëjmë derman. Ne do na duhet një qasje krejt tjetër dhe me këtë polici që ne e paguajmë 500 mijë lekë, në rregull? Mos prit në një tek ai iftari, po ti ftosh policë te fushkruajs, po themun të gjithë vend, sepse gjithë ditën nuk u del sapi, ë? Do të ulen të hanë dhe ata iftar. Ylli, zoti Hoxha kishte me se çfarë ndodh. Kemi shiko. Do vazhdoj Ylli se a shikon sa kemi një diçka tjetër. Po kam dhe diçka tjetër. Po them që fakti që po ti themi edhe gjithë për ta paraqitur. Po më fton kaq shpesh, do thotë që situata është shikon si. Po tani kjo është jo vetëm kaq, po un kam filluar të studioj krimin tani. Po, kam marruar ekonominë dhe studioj çfarë ka ndodhur ekonomi, çfarë ka ndodhur Ekuador për të krijuar një ide se ku po vemi. Se Ylli tha, ne sot ta kemi kuptuar ekonominë. Po për kuptuar ekonominë shqiptare, po për kuptuar inovacionet, se si droga ndërtohet. Për kuptuar ekonominë duhet të studuar krimin. Ne kemi tha, emisioni tha do ta kemi intensiv. Në fakt intensive kanë ata, ne do të jemi me qetësi dhe dashuri që të komentojmë qartë. Atëherë tani ngjarja tjetër është një ngjarje tjetër e rëndë. Në datën 6 prill në qytetin e Sarandës, në mbrëmje, janë rrëmbyer dy persona. Njëri është pronari i disco Eldorado dhe plazhit Eldorado në hyrje të kësaj muaji. 6 prill. Janë rrëmbyer dhe deri tani versioni kryesor është që ata janë eliminuar dhe s'ka asnjë lloj gjurmë asgjikundi. Biznesmenë? Njëri është pronari i diskos, nga Firi. Biznesmen, kriminal, politikan, njëta gjë është, tani mos thuaj. Po, vër një emër dhe i ke thënë të treja. Emrin e parë. Po, pra. Po flas emrin e parë. Biznesmen do thotë. Biznesmen, pastaj vazhdon. Zotria, si kush është? Ja. Ky është pronari. Do dënuar disa herë. Pronari i diskos Eldorado në Ksamil e ka shëmbur i nuku para dy muaj. Ky është dukur thua ti. Ky ka qenë, kjo është makina që është para herë të fundit. E marrë gjë pak. Po, ja ta shpjegoj. Është dukur. Ta shpjegoj shpejt. Ai bashkë me një ky është nga Firi. Fatmir Sulovari, ose Fatmir Krasniqi, ka shkuar për të marrë ato që kishin ngelur nga lokali, nga Firi. Ka shkuar për të marrë transformator, gjenerator, çka ka pasur atje. Ka shkuar ditën e parë, i ka bërë gati, ditën e dytë priste të vinte makina. Ka lënë babain tek ku ka pas diskon, se ka pas dhe babain me vete. Babai ka ndenjën aty, ka fitur aty për të ruajtur ato objektin, sa të vinte kjo, dhe kjo ka dalë në qytet. Kanë shkuar në një lokal, me çfarë kanë thënë, kanë marrë atje, kanë konsumuar lëndë narkotike bashkë me Leonard Theodorin, edhe ai të njëjtës moshti, po ai ishte nga kanali Çukës. Ka lëvizur me këtë makinën që del aty, është një makinë me qera. Po çuditërisht, makina me qera gjithmonë kanë GPS, kjo nuk ka patur GPS. Kjo makina është gjetur të nesme nga nëna e atij Leonard Theodorit, e parkuar e mbyllur 100 metra nga banesa. Dhe nuk ka patur asnjë lloj shenje tani. Saranda ka dy gjëra. Një nga ish shefat e komisariatit, që ka qenë përpara, për të sidomos gjatë sezonit turistik, për të identifikuar mjetet që hynin dhe dilin,
kërkoj që t'i saloshin kamera që identifikojnë të target. Dhe Saranda, në dy drejtimet që ka, se dy drejtime ka Saranda, ka të instaluara kamera me rezolucion të lartë, të cilat identifikojnë me njerë targën e mjeti. Këte se kanë identifikuar? Tani, aty s'ka asnjë gjë. Ne jemi datë 6 e kanë rëmbyrë. Ka kaluar, pra s'ka asnjë shenjë aty. Nga të dhënat e fundit që mora sot. 6 tani jemi 2 javë. Më shumë se 2. 2 javë, 6. Tani, 15 ditë. Dhe nga të dhënat që mora sot rezulton që një mjet Benz Mercedes me targa greke të vjedhura në zonën e Lezhës, aty dalin ato targat që janë vjedhur. Gjithë llojet aty ka. Se disa targa duhet ketë depo me targa. Hyr, po, ai ka hyrë dhe Lezhë, ka... Në Ritan duhet ketë depo me targa. Po, po, makina që u kap në rast që ishte tek atentati i Top Channel. Të kupton tani regjia, depo me... Me targa duhet ketë aty. Nga të dhënat e sotme, që ma sot me këtë ngjarje, më rezulton që automjeti, pra dhe targat janë grabitur në zonë e Lezhës. Është parë që automjeta ditë të hyrë dhe të dalë, por nuk ka asnjë lloj gjurmë, telefoni është fikur në mesnatë. I të dyve. Përfundimisht ta dy. Sigurisht këta vetë nuk kanë mundësi të shkojnë këta jo. Këta jo. Këta kanë sepse po e kërkojnë familjarët dhe në rastin më domethën ai ka qenë këta kanë qenë të dënuar në burg. Por nuk kemi qëndruar shumë se 48 orë tha ai pa komunikuar, sepse të dy janë prindër, të dy kanë nga dy fëmijë këta, se kanë edhe fëmijë tim. Dhe të dy janë marrë me lëndë narkotike në të kaluarën, me trafikun e narkotikëve. Dhe fakti që kur ti ke edhe një resort të madh, se ishte goxha edhe plazhi, edhe lokali që kanë pasur këta aty. Ne dim se çfarë ndodh në zonën e të huajt, sidomos që vinë turistët vëna se kërkojnë kultivimin e lëndëve, përdorimin e narkotikëve dhe ne dim që gjatë verës është një problem tjetër për organizata kriminale në Shqipëri sepse ato duan ta ndajnë me zona ku secila nga ato të shes produktin e vet. Sepse aty përqendrohet një sasi e madhe e parasit. Po fundimisht aty këta deri në këtë moment që flasim, nuk, kemi nuk ka asnjë lloj dëtanë përveç saj që sapo të thash sot për benzin. Po kjo ministria, ministri del thot nga këto gjëra. Si si do rëqen njëri këtu tani se ti skuptoj fare. Tani njëri nga gazetarët që unë tres këtu, Denis Dunjaja kishte një artikull që e botova dhe unë sot që kërkohet një ministri benzin, thosh ai. Po i ktheva një përgjigje atij, më thash kujdes çokun se po del nga bilardo, se ka të emisionin bilardo. Po e ka. E kështu që mos u lodh kot. Tu të vra drejtori i bankës më të madhe shqiptare në mes kryeqytetit, e znodhi Azizi s'ke autor. Ja, po dorëq vetëm ajo si një vetë. Nga 2014, tani 2023. Nuk dorëq njerin në botë. A kupton tani në atë moment kur ai një personazh i atij kalibri, atij niveli, çfarë po fajson ai? Do të kemë dhe s'reagon askush. Çfarë prej ti tani? Vetëm i fjali. Po jo, po nuk të them unë. Po e prathuaj. Jo, nuk e kemi mbyllur, se kemi... Qeveria shqiptare, fatkesisht, dhe është shprehur dhe në shumë thënje të ministrave të kryeministrit, mendojnë që krimi nuk ka ndonjë problem, sepse sjell vetëm para dhe kriminalët funditës vrasin njëri tjetrin dhe nuk i bëjnë gjë të keqe popullit. Dhe ky lloj mentaliteti që mentaliteti ka për ta zhytur Shqipërinë në krim thellë më thellë. Ekonomia, politika, arsimi, mjekësia, merr çfarë të duash, të gjitha do komandohen herë të avon nga krimi. Nuk do ketë më dallim më kush është kriminali, kush është biznesmeni, kush është politikani, kush është pedagogu, kush është polici, kush është prokurori, kush është gazetari. Kjo sepse... një gazetaria jonë që punon këtu, Andreda Labani, Andrena, po. Andrena, e? Ka thënë tani në MCN Live, thot kjo, thot të shkruan e dy djeri, që biznesmeni dhe politikani, Adrian Nikula, ka pas një konflikt dhe është rraur me Pierin Dreun, një javë para se të vritej. Kim bëjmë një biznesmen një kësisht. Po ka qenë këtë konfliktuar fizikisht. Ka dy ditë që... Fizikisht me Pierin Dreun. Ylli, unë nuk besoj që ata e kanë çuar punën te konflikti fizikisht, sepse edhe Ndreu nuk mund të bënte një gafë të tillë në fushat të përplasë fizikisht me Ardian Nikula. Ardiani një njeri vetëm ishte. Po ata që kishte mbrapa, as ati nuk i ka interesuar dhe Ardiani nuk ishte tipi që i çonte gjërat e përplasë me grupë. Kjo vrasje është përgatitur për një kohë gjatë. Nuk është se u rrafën dhe sot do të filloj ekzekutim. Unë ne do të un kam dhe një pyetje tjetër që është shumë interesante. Do thoni ju që po është ka, është ka qartë lidhje... kjo puna e qeverisë që po toleron krimin dhe po na jo, po bën shkrirje. Jemi të qartë. Kjo është gjë e rëndësishme për un kam edhe një pyetje tjetër që do të marr mendimin e të katërve. Por përpara se ta bëj pyetjen dhe të marr mendimin, ndoshta ka mbritur se në pjesën e dytë un thashë kemi zotin Alfred Bejleri, kandidat për kryetar të Bashkisë së Madhe nga koalicioni Bashkëfitojmë, Sali Berishës dhe Ilir Metës. Kas ka vendosur, ka lidhje kjo. Edhe me këtë se këtu banda janë gjërat, zotja Bilegaj. Banda të panumur ta.
që operojnë në njën apo në tjetin sektor. Nuk ka rëndësi janë vendosur fizikisht në nikle, apo ja, shiko tani, dhe kjo, nuk ju duke si band ju, band politike, shiko e. Këta janë të gjithë të qeverisë. Me një përjashtim këtë tjetë këj Elvis Çela, Cefa, Elvis i ka qenë këj... Dhe Rusmali ka, ka trathuar, nuk e di... Rusmali... Nuk është me Sali Berishën, ka shumë kohë. Po mirë më, po nuk më temë që ishe qeverisë, së të që Rusmali ishe qeverisë. Më ta ashtë praktu, shiko që ka ndodhur, shiko t'ju them që ka ndodhur. Më që është kasaj. Po mirë më, shiko sa interesante. Zoti, zoti, ja, ja, shiko e ke për para, apo i shikon këtu ti më shumë. Shiko këtu më avër se nuk shiko të larkë. Ta që kam një pjesë nuk shiko të larkë. Gjithë nuk shiko të larkë. Tani, shiko që ka ndodhur. Kas ka vendosur që në fletën e votimit koalicionit të Bashk Fitojmë të shfaqet emri i Ilir Metës. Edhe pse ky koalicion ka kërkuar emrin e Sali Berisht. Ndërkohë, nga ana tjetër, në krah të emrit të Partisë Demokratike, do shfaqet Engelit Alibej dhe jo Lulzim Basha, i cili në fakt është kryetari i kësaj partie. E kupton? Këtu është lejuar ai që nuk është kryetari, aktualisht kryetari të PD-ja është Luli. Këtu nuk lejohet Sali Berisha, me këtë si thon këta, aty lejohet Alibej dhe vendimet i merr ky. Mos ma iqja dhe bandën aty, të lutem. Ja shikojeni. Këta tani mblidhe në fund, që Li Bashi është komisioner, gjithë një njeri profesionist, e gjithë, po në fund mblidhen këta 5 bura gjenë aty, dhe bëjnë... Po e kanë rëzohet se Li Bashi, se ri vendimit. Qëfar ju do qefi këtyre? E kanë rëzohet se Li Bashi. Po, po, këta janë... Në rëzohet se Li Bashi. Po, po, kështë vendimi formës prejë. Po, po. Se këta janë trupa politike. Po, kështë vendimi formës. Po, tani si është, si është kjo punë? A mund të nga shpjegon? Komisioni në dërë zhjede ka një komisioneri që të banë përgjësi personale për zhjede. Ka një trup politike si kasi, ka dhe një trup tjetër që merët me regulore me regullat edhe me vendimet e ditës kërë është dita votimin. Tani, komisioni në regulores. Këta marrin vendim kundër ndryshe nga komisioneri dhe mbajnë këta përgjësi përgjësi apo kush e marrin. Dhe kjo është trup, është kolegjale, kjo është vendim kolegjale. Nuk marrë asë një përgjësi personale. Pra, në një anë kemi përgjësi personale të komisionerit, në një anë kemi një trup kolegjale që nuk marrë asë një përgjësi. Së marrë asë një përgjësi, po merë vendim që atdojnë. E dyta është, këta janë përfajsus politik, në cilët janë 4 veta në shumic, me një që është, me, që është kundër këtyre dhe mbështet, mbështet. Voton si pas opozitës. Po pra, se më shkrua në Dylgjer, unë spjegova që ti ma dërgove, po gazetarja jonë që punon këtu e ka thënë, e spjegova këtë gjë, unë po ti se pas ke marrë vesh, nuk e ka thënë timo, jo. Tani, si është, është, kjo nuk ka lidhje, janë këta politika po jo. Pra, këta që farë janë tani? Në nëni 65 të kjo bandë që farë përfajtë, qarë është? Në nëni 65 të kodit që dore prezakton qartë që koalicioni me marveshje të brëndshme, merë vendimet për çfarë do lloj gjeje që takon koalicionit. E vetmi detyrim që ka koalicioni kur regjistrohet është të regjistrojë Partinë Udhëse. Partia Udhëse është LSI-ja, ajo Partia e Lirisë. Sekretari i Partisë Udhëse ka njoftuar këtë zënë që kryetari i koalicionit është Sali Berisha dhe ajo është punë e tyre se si ka vendosur. Këta kanë ndërhyrë në një gjë që nuk u takon, ashtu siç u ndërhyrën tek PD-ja në një gjë që nuk u takon për të bërë investin që është aty. Tani kjo është e qartë që këta janë një trup politike e cila po me urdhër politik, po shkatron zgjedhjet. Po shkatron zgjedhjet? Po shkatron zgjedhjet, po shkatron garë. Duke përdorur, sigurisht, këta bedelet e Edi Ramës në opozitë. Këta që i ka vënë Rama për të përfaqësuar opozitën, dhe i mbanë aty, dhe këta bëjnë kërkesën, shkon avokati i Alibejit në KQZ, bën kërkesë që të mund të iqet emri i Ilir Metës, të i Sali Berishës dhe të vjetë Ilir Metës. Ç'pun ka avokati i Alibejit me të gjë? Që pun kaj? Qa hynë, a i se ka tagrin për të bërë të kërkesë? Si mund të pranohet një kërkesë të tilë? Dakord, kur kishtë të bëndë me logon e pëtës, u diskutua sepse ishte konflikt interesit. Por që dhe ka a i se që ndodhë koalicion? Si të dali tani Edi Rama dhe të tot që nuk më përqeni Ilir Meta, ata e që në Ilir Meta. Kështu i bje? Vangjeli? Është qesharake kjo histori, sa është vështirë të shkosh edhe për te. Por e para të sqaroj diçka, domethënë. Ky koleg është ligjor, këta zotrinë janë profesionistë secili në fushën e tij. Dhe për te ja saj që ne e kemi bindje dhe që e dim të gjithë që është kështu, shumë nga vendimet e tyre kanë qenë të detyruara formalisht nga jurisprudenca.
të gjithë e din, edhe neni 65 që citoi Entoni, vendoset emri koalicionit dhe po vetë me marrëveshje të brendshme vendosin se cili kryetar partije do ta në sot kryetar partije. Më fal, kryetar partije thot. Nuk e thot më. Dhe cili emër do të jetë? Në të gjitha rrethanat, në të gjitha rrethanat ne dimë që këtë koalicion e udhëheq Sali Berisha. E di kushdo këtë gjë. Madje e ka përmendur dikur edhe komisioneri gjë që edhe mund mos e bënte, jo shumë në mënyrë jo shumë elegante, edhe këta vetë e kanë përmendur, por imagjino një artifici till që i shtohet kësaj klimës së trazuar politike që unë nuk e di se çfarë shkon. E vetmja gjë që nuk më mbush mendin është çështja e dy standardeve. Nëse do të përdorej kjo logjik në rastin e Zotit Berisha, dhe do të ishte e drejtë nëse ligji do të zbatoj formalisht në këtë mënyrë, e njëjta gjë për simetri do të ishte edhe në krahun tjetër, tek Partia Demokratike, sepse dhe atje formalisht vazhdon të jetë kryetar Lulzim Basha. Në të gjitha rrethanat, ylli, duke abstraguar nga të gjitha këto detaje, më shumë se qesharake. Kërkova një mendim shumë, sepse është duke mos e vërtit. E mbarova, po e vërtit, po të më dëgjosh, shikon që nuk po e vërtit dhe kam shumë të shkruar. Jo, nuk po dëgjoj, sepse në një moment nuk dëgjova se po komunikonja me për të ftuarin tjetër. Tani ndërkohë, fjalia e fundit, jo, një minutë, një sekondë vetë, të lutem, të ndryj. Jemi okej. Si këta 5 bura, një sekundë, kjo bandë, prit, ka vendosur okej. Jo bandë, bandë. Kjo është një bandë. Një minutë. Kjo bandë ka vendosur okej. Që Sali Berisha nuk duhet jetë, duhet jetë Ilir Meda. Po pse të mos jetë Lul Basha, po të jetë... Këtë sa po e thashon. Ma shikoj dhe njerë të gjojnë dhe njerëzit. Ishin tre fjalit e fundit që të thashon. Pse? Nëse do të kishin të drejtë në këtë rast, nga pikpamje formale, kërcete dhe ullurin, fakti tjetër... Po pra? Fix këtë gjë. Kjo e bën bandë këtë temun. Dhe të thash, ta konsiderova, më falë, ta konsiderova standard të dyfisht, të pa drejtë, dhe po në momentin që ngrit e kokën, dohet të të thosha, po të abstragojmë nga gjitha këto detaje, si copa xhamit të thyra që i mbledhim në një moment caktuar për të bërë mozaikun, do të kthehemi dhe të themi një gjë. Ore, sa të gjatë dhe pas ka lënë litarin jashtë këtu Lul Basha, se nga do të kthehet e vërtitë, i duhet të, dikujt tjetër i duhet të... Do kthehet e vërtitë, do bëjë zjarim vetëm një minutë, se litarin të bëjë zjarim edhe të cilin, herë tre që Edi Rama, dikujt i duhet Lul Basha, kanë nenin Entoni dhe pasaj vazhdoj. Herë tre që Edi Rama, herë të ngojë Sali Berisha. Ne kemi zakon që më shumë flasim qesim, ta lezojmë nenin, si e ka, të mos flasim qesim. O i li, që të mos lasim qesim. Po e the pra, e standardit dyfisht. Kërës konkluzionit të një. Standardit dyfisht. Registrimi i koalicionit, thot neni 65, zgjedhore, bëhet këshu, një, dy ose më shumë parti politike të registruar subjekt zgjedhore, si pas neni 64, mund të registruar në KQZ si koalicion zgjedhore në shkallë vëndje të tjera. Partia politike pesmarse në një koalicion nuk mund të marë pjesë në tjera. Tre, kjo është pjesa që vlenë. Në momentin e registrimit koalicionit duhet deklaruar partinë politike udhëheqëse të koalicionit, që këta kanë deklaruar që është Partia e Lirisë. Për nevojë dhe zbatimit të këtij ligji, të gjitha drejtat dhe detyrimet që kryesisht përcakton subjekti zgjedhor përmbushen nga Partia udhëheqëse e koalicionit. Vazhdoi. Marrëdhëniet midis partive pjesëtare të koalicionit dhe detyrimet reciproke midis tyre, thotë, rregullohen në marrëveshjen e koalicionit, e cila është pjesë e dokumentacionit që dorëzohet KQZ. Ata zgjedhin këtu. Asë thot kryetar edhe vendos KQZ-ja, as është ai që i partisë fituese, jo. E thot, këtë e vendosën marrëveshje. Dalin këta katër tani, aty dhe marrin 5 dhe marrin vendin. Pra, ky e fundit është që kjo me ligj, ata kanë drejtën të përcaktojnë vetë kryetarin, ndërsa me ligj, PD-ja është detyruar të vijë me Lulzim Bashën. Në të dyja rastet ata kanë marrë vendimet gabuara. Nuk është se kanë marrë, kanë krijuar një president. Në dyja rastet kanë marrë dyja vendimet kundër ligjit për të prishur zgjedhjet. Unë dua ta vazhdoj atje ku e la Lenci që tha janë dy standarde. Në fakt mendoj që është një standard. Ose më saktë ka vetëm një qëllim. Të dyja këto veprime arrin një qëllim politik, të dobësojnë opozitën dhe të japin avantazh partisë në pushtet. Dhe ky vendim është vendim tërësisht politik. Nuk ka të bëjë as me jurisprudencën, këta nuk janë as burra që po veprojnë si teknicien këtu, këta përvërtojnë politikisht. Ajo që është problematike është kjo gjë. Nuk ka rëndësi kush është Sali Berisha, e duam se duam ne. Ai ka të drejtë të vënë zgjedhje me partinë e vet. Tani, ore nuk e duam thoj. Ta i hoqum. Po jo më po them nuk e duam, po mund të them që nuk e duam. Mund të them që ka të drejtë Amerika, po i them gjithë, nuk ka rëndësi. Ne po flasim për në Shqipëri,
ku të drejtat e tij janë drejtat kushtetuese, po flasim për Shqipëri ku pluralizmi është thelbi i sistemit ku ne jemi sot, dhe çdo parti politike, çdo grup njerëzi që ka të drejtë këtë partinë vet, do të konkurrojnë zgjedhje. Tani, çfarë bëjnë këta? I heqin të drejtën partisë së Berishës që të mbajë emrin e vet si parti. I heqin të drejtën këtë logon e vet, i heqin të drejtën që të ketë vulën e vet. Mbas kësaj, çfarë bëjnë? I heqin të drejtën që të ketë Sali Berishën në krye. Se me këtë veprim që kanë bërë këta, i thonë tani nuk duhet Sali Berishës dalë. Logon sta lë, logon sta lë. Sali Berisha mos dalë zgjedhjen. Emrin sta lë, tani s'po të lë Sali Berishën. Dhe ky është, e di kush është, absurdi më i madh botës kjo gjë. Që këta thonë jemi shumë të lumtur sa që është nongrata përballë. Se sa ti je nongrata përballë se kemi problem fare. Tani këta që kanë të tremur nga nongrata se duan ta zhdukin nongratën. Ka një kërcitje logjike. Pra këta nuk duan emrin e Sali Berishës në fletën e votimit. Kam vetëm një pyetje nëse më lejon. Patjetër. Të ta them. Jemi dakord me këtë gjë? A që të dyja vendimet realisht, politikisht janë një gjë, nuk janë dy standarde. Realisht, po japim një rëndësi e cila jo ka një rëndësi, po sa ka. Se këtu merren zgjidhjen tavolinë. Shikoj, shikoj, një Ilir Metën vend nuk e dinë demokratët, ta japun përgjigjen. Që ka të gjitha, e di unë, ta japun përgjigjen. Ka Sali Berishën me vete. Dhe ti, o zotëri, ti dhe unë e din, ka njerëz të cilët nuk e duan Ilir Metën. Ka njerëz të cilët nuk e kuptojnë deri në pas zgjedhjeve që Ilir Meta ishte me Sali Berishën. Kjo, do më thënë... Realisht me ndonë që pas ka dhe njërës e tilë. Po, sa duash? Që deri mbas zjedhjeve nuk kanë marrë veshë. Në Shqipëri? Janë bashkë të atjetë. Mirë, do mbarojmë e misionin dhe unë do të takoj me një për tyre. Të ta japë një shëmbull? Dhe që a i do të shkojnë, për ta një për të vazhdojnë këtë dojtë. Dhe do të shkojnë në votim a i dhe do të shikojnë të lezojnë atje. Një njeri që nuk e di këtë gjë ylli, nuk veten në votim. Por e disa vjen njerëz me njerëz mbrapa që votojnë aty. Nuk vet. Plejtë këta. Po e disa janë. Pensionistë Shqipëri. Qoftë, 600.000. Po mendja. Ata kanë mbetur. Çfarë flet mo zoti? Po jo më ke gabim. Mendja se kjo ka. Nëse ti mbaj tenden, mbaj tenden. Bëj koment. Të mos një koment. Një koment. E di ne do ta kemi tenden. Po të them diçka, se logjikisht. Po pra po. Interesi është. Zoti Hoxha, është sepse ajo është në nakus tani që po i bën të gjitha këto që të mund opozitën. Interesi i majorancës është të ketë Sali Berishën, a dini? Jo, kjo është propaganda. Ja, ja, ja. Kjo është propaganda. Ja, si është. Fushata, jo. Këta nuk e lënë në fletën e votimit. Nësa fushata, ja. Ja, le të jam burimin e regjia. Të marrin vesh është asë në për poste e ashtë Sali Berisha dhe Ilir Meta. Po natyrisht më që në poste, shko, Sali Berishën dhe Ilir Meta, ata e pranojnë vetëm në poste. Në fletën e votimit nuk e pranojnë Sali Berishën. Se është ka që cekët kjo... A e ka e gjia për ta vendosur shë. Në këtu në nësë asë kapë vete. Bulimi. Posterat. Jagu i ke. Jo, poster. O, Yli, atë japë një shemë të shumë interesant. Po, pra, ke Sali unë dhe... Yli, në zgjedhjet e kaluar, nuk e ka vënë akoma. Po, ke poster të... Kërës është poster, ishtë ajo logo e fushatës. Ne kanë... Yli, s'ka gjësaj gjenaj, sa ta shpikoj. Për ta ilustruar shëmë, në zgjedhjet e fundit, në Elbasan, në zgjedhjet e fundit, u bë pikërisht kjo nga tres. Në fletën e votimit, partia koalicioni i Partisë Socialiste e kishte 12 dhe 8 votimin. Mos gaboj e ka pasur horizontal. Votusit votuan 69. Votuan në vertikal dhe mori partia... Jagu i ke... Ja, në poster aluan nga mëngjes dhe ndark me këtë poster. Në fletë e votim nuk e pranon, po kjo nuk ka kuftim. E disa mori gjenë spolua në... Me që përmëndirë në basanin kërë... Me përmëndirë partia Arjan Galdinin më i mjetë sa vota. Me përmëndirë në disa njërë nuk e pranon... Po nuk është shumë... Kombinimin, socialisti në tronë kombinimin dhe ai kombinimin... Së zëndershme, farë. Vërtikali që e votat e rendetim. Para disa vide shumë testim në Amerikë, i opinionit publik në Amerikë. Së zëndershme, farë. 30% Amerikanve nuk dujnë e presidentit tyre. Po sigurisht. Po marrë më ka njërë që nuk... Ore, unë kam qenë në Kaliforni... E mbi vlerëson informacionin e... Më falë, nga këta 30%... Në unë kam qenë në Kaliforni në vitet, pas viteve, në 95, nuk e dini që kishë marru një pjesë, nuk e dini që kishë marru lufte ftohtë. Në Kaliforni, një pjesë nuk e dini që kishë marruar luftë ftohtë. Në 95, kam qenë unë në Kaliforni. Sa vetë amë... Në pjesë asur që anë koka farën, Amerikanë. Ja, për të mund. Për këtë punë. Unë e pranoj këtë atë. Të ta shpegoj pak. Lere të jetin venës, jetë që... Ti thua e mund në të gjitha, lere të vejë. Ska pikë logike. O, Ili, është tjetër gjithë që farë mendojmë. Nuk është shumë që mendojmë ne. Edhe unë po ta them edhe një herë. Unë do të takoj ty, sa të mbaroj emisioni me 10 veta, që nuk kuptojnë gjëfare nga kërë. Komuniteti Romë, do votoj, po... Po ishë ma i vetë, po s'ka lidhje fare. Sa Romë do t'i Romë? O, Ili, edhe një herë... Ne do t'a kemi objekte, shiko, se iftuaj tjetër është duke pritë, jo, po... Më njënë, s'ka lidhje fare. Më njënë, se emri Sali Berishës duhet i ishte atje.
Ashtu si që për simetri duhet të ishte. Vëndëshim inteligencën me këtë, në qofë se ne vazhdojmë të bisedë. E njeriut. Po të ka kuptim tani, nuk ka kuptim kjo që të vazhdojmë ne. Merti tani mblidhet aty Liru Smaili, mbante fjalime sot, me Kosta Belin, që ishte një tjetër aty. Koli Bela. Edhe Ledio Braho, njeriu i tyre, i komplet i lulibash se këto, edhe merrin vendim tani çfarë do të qefi atyre. 4 veta, 5 veta dhe komisioneri është një njeri kot, poshtë. Çelibashi që ka çesat e kashës në dorë, ka gjithë historia. Po, i njeri që i ka dhënë çesat e kashës. Këta po mohojnë të drejtën. Po se është turp tani. Dhe këto janë vendime të cilat shkelin drejtën mbas qytetarëve dhe shkelin vetë parimin e pluralizmit. Sepse ajo bëhet qëllimisht që ngatrohen. Disa njerëz do të ngatrohen me logon e PD-s. Ti mbi vlerëson informacionin që kanë qytetarët. Ne zakonisht njerëzit bëjnë këtë gjë. Nën vlerëson inteligjencën e qytetarëve, po mbi vlerëson informacionin. Në fakt qytetarët kanë më pak informacion se ç'mendojmë ne. Ka shumë njerëz që nuk e kanë idenë fare se ç'apo ndodh. Ai di logën e PD-s dhe do vetë votojë logën e PD-s. Po e di këy më mirë se ne. Ai do shikoj Ilir Meta, do bëj lidhjen ai që Ilir Meta ka është Sali Berisha. Duhet të jesh i vëmendshëm që ta kupton. Shiko, ka një gjë thjesht fare. Pse mendon se e kanë bërë ata? Kjo është marrë në tavolinë. Pra këta, shiko, ai kasi. Ti thua unë fitojnë zgjedhjet dhe tani don tavolinë. Vetëm një sekond. Në këtë mënyrë, kasi një shembull nga futbolli ylli. U vendos vari për të qenë drejt ndeshjes. Ata kanë marrë varin. Dhe tani ai ta merr ndeshjen me var. Ka një shpjegim më të, ka një shpjegim më të thjeshtë. Vari, ata kanë varin. Ka një shpjegim. Ka një shpjegim më të thjeshtë. Kasi është një organ i cili është përbërë në mënyrë politike. Aty janë përfaqësuesit e partive politike. Pra janë përfaqësuesit e zotit Rama, të zotit Basha, sepse ai ka zgjedhur kryesekretari i partisë dhe të zotit Meta. Interesi i Zotit Basha, i Zotit Rama është të mos marrë vota Zoti Berisha apo jo. Ai vendim këtë tregon. Përfaqësuesit e tyre atje votojnë siç do Zoti Basha dhe siç do Zoti Rama. Kjo është e padiskutueshme. Ata janë profesionistë politik. Po sigurisht. Dhe ata i zgjedhin partit, po të duan partit, këta nuk janë aty. Ata i shërbejnë partisë, sepse ky është një nga problemet e sistemit tonë elektoral që kemi partiak. Dhe, tani, interesi ka votuar kundër këtu. Interesi i Zotit Basha dhe Zotit Rama është i qartë që të mos fitojë Zoti Berisha. Dhe ky vendim është në përputhje me këtë gjë. Po jo, pikërisht. Sepse ata mund të vjen dhe të japim ta mbyllim këtë moment. E kemi të anë. Jetë anë. Ti mund të shërbesh partisë, po jo duhet. Jemi të anë. Ditën e anë do ta kemi, këtë temë do ta kemi më gjerë. Do ta kemi Zoti po bizetonja unë me kolegët për të ndërtuar në emisione sotëm, për shumë doli edhe një njeri dje me Borsalin si i persekutuar të mledhja që bëri. Po, dhe foli kundër sigurimit. Dhe foli kundër sigurimit qytetit dhe gjithë, kundër komunistëve që janë mbledhur në panën e Sali Berishës, dhe sigurimit qytetit, mbaroj a i, pasaj doli pres doka i foli, aty, ti e në tënë, pas këtia, foli preqe. Dhe, po do të kemi ditë në... Dhe da mesaj. Dhe da mesaj. Pra, pas akuzave, zoti Lenc, pas akuzave që bëri njeriu me Borsalin që ishte përsëritur. Që shpjegoi pse që ndar nga Berisha? Pse që ndar nga Berisha për shkak të sigurimit të shtetit dhe pastaj vazhdoi mbledhja me Preçin dhe me radhë. Pra, dijojmë janë të turpshme, shumë gjëra janë të turpshme dhe është duke i parë edhe në moshën që jemi tani nuk është mirë Lencit mos i themi se. Sepse të bëjnë të përbudhojmë. Jo, jo, këto janë gjëra kriminale. Këto janë gjëra fare, bula. Këto janë gjëra kriminale. Kjo është kriminale. Nëse ne në krye shikojmë punën, shikojmë njerin. Unë nuk votoj për Sali Berishën. Po të them në datën 14, nuk votoj. Për asnjërin, nuk do vete fare. Unë nuk shkoj në votime. Por këtë nuk e pranoj. Do ta dish deklaratë publike. Unë në votime nuk jam ditën e diel. Por këtë nuk e duroj dot. Ylli, atëherë meqense këtë gjë unë nuk e duroj dot. Kjo është një gjë e ndyrë dhe e pis. Atëherë një minutë. Nuk fete, as Saliu, s'ka pse vete. Sepse ne ndodh që flasim edhe nuk e dëgjojmë tjetrin. Si më po të më dëgjosh? Po të standarde ka. Është më shumë se ka. Për mua duhet të ishte emri. Ai është një grup ekzekutor. Isa Li Berishës atje dhe i Lulzim Bashës. Ai është një, ajo është një bandë ekzekutor. Po ne s'vjen dakord se nuk shkoi atje. Për qëllimin. Të ndërtojmë të shikojmë para. E konstatojmë zoti Hoxha. Për mua shumë herë më relativ. Zoti Hoxha, kjo që thoni ju. Dhe ju falenderoj shumë. Zoti Hoxha, më ndihmon me zotin Hoxha. Ju falenderoj shumë për pjesën e parë që realizuam. Urojmë deri të hënën, mos kemi probleme. Më të mëvasi këtë që kishim. Nuk e dim këtë, nuk e dim vetëm këtë. Kjo është e vetmja gjë që nuk dim. Do të çadon dorë. Parami është nesër janë të justifikuar. Pas publicitetit unë në vendin e zotit Hoxha vjen dhe ulet zoti Alfred Beleri, kandidati i bashkisë i Marrës nga koalicioni Bashkë Fitojmë. I Sali Berishës, mos e tham gabimit se nuk na lejon
Kolibela. Kasi, kasi. Kask. Nuk të lejon Kolibela ta themi dhe ne apo? Se lejon Kasap. Atëre publicitet dhe rikthehemi me zotin Beleri.